Kërcyet? Po, kërcyet jo të dy, do të do kërceni pra. Jam serioz, unë vin në emision mëngjesi, nuk vin në Dancing with the Stars, do të thotë. Kolektor vjen keq që nuk di të kërcesh, nuk di të hedhësh dy hapa. Po Osman Takën do ta kërcem pas në muj bashkë, do të hedhë ty, do të bëjnë çati. Okej, okay, jemi bërë për tjera çështje. Po thoya që do kërceni prap tani, por nga kolegu për shembull nga Zilia. Është vetëm ajo që s'kam zili. Nuk ke zili. Vjen keq. Sepse nuk besoj të keni parë më shumë çanta herme se në profilin e Elona Varfit. Kam parë. Atëre, nga Zilia patjetër, po për Elona Varfit. Po, bravo. Elona është një yll dhe nuk ka ndryshuar fare. Mirëmëngjes Elona, mirëmëngjes që ishte edhe. Mirëmëngjes, më i pik ylli që na ndritë mëngjesin. Oh, faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Po deshe flasim për ty, lëm çantat fare. Patjetër, Elona. Si e ke dalë që gjithë këto vite të jesh po kaq e freskët dhe kaq e bukur, sa që kemi parë për herë të parë? Në fakt, është shumë herë të shora 8, nuk është se jam aq e freskët, po shumë faleminderit juve. Mendoj që ku diu ndryshimi i jetës këtu, mbasi kam ardhur, sikur më dha një kështu start të ri, kështu që mbasi duhet një çik ndryshim për të mbajtur freskin. Ke shumë vjet që në Londër apo? U bëra 6 vjet e gjys. 6 vjet e gjys. A e di shprehen e famshme londineze? Ç'është? Pas një gruaje shumë të bukur, qëndron një burr pa aq i bukur. Ai është një kombinim perfekt i të dyve. Por Elona, mund të themi që është rasti i vetëm që luksi dhe leku nuk të ndryshon, që nuk jo, po që nuk i shkon për shtat shpreha, dhe me thënë që po patë para, po jetove midis luksit, mund të ashtu, ndryshosh. Ajo ka qenë gjithmonë kështu. Kaj solare, kaj qenë mirë. Ja, po të shojmë edhe me burin që kënë nga mbrava. Olti është gjithë fondë. Po, po. O, që foto arkive. Foto arkive, po të bukra, ama, dhe më thëmë. Shumë të bukra. Andjesh gjeloze... Këto foto e mbaj më zyrë. Andjesh gjeloze ti që ke martuar, një martuar me djalin që ka qenë ëndra e gjithë vajzave të brezit vetë. O, po. Të brezit vetë, ama. Po, janë djetë gjeloze që është martuar me vajzën që ka qenë në ëndra e gjithë brezave tonë. Nuk kemi gjelozi shushyrë, sepse falj, po të ishte rasti, nuk do vjetonim do të dy. Falë zotë, me gjitha të është dita, Elona, edhe nga fotot që shojmë, që të prenosh që kemi problem të vogën me alkoholin, apo ja. Po, jo, nuk. Jo, kemi këthyrë 12 herë atë, video kemi 12 gota. Mu më duke zhjo. Shiko, dikush është problemi, nuk është problemi, po eventet si gjithmonë në momenti që shkon në aktivitete, gjë e parë që të bëjnë të japin nga i gotë në dorë. E pra. Kështu që mos e besoni që ato gotat gjitha pijen, janë shumë kështu figurative për të qenë aty, për t'i pasur, për dekor, si më thënë. Po pra, si puna çantave, që i mbajmë për dekor. Po t'i ishte shumë problem. Të çanta do flasim pastaj, por si që prezentuam dhe më herët, Elona është konsulente për produktet e luksit, por nuk mund të gjejt do të një fjalë tipike shqip, po ka qenë një ndër personal shopperat e parë shqiptar. Mund të themi këto, Elona? Personal shopper? E, si... Këshilluse pazari? Jo. Advisor? Si mund të shqipërojmë? Në Shqip nuk ka, do më dhe në të mamë profesionim, sepse unë këtu bëj konsulencë për ankande për qështjen e... Shqitjeve dhe blerjeve të produkteve, që në Shqipëri nuk egziston sepse nuk ka ankande, por në Shqipëri egziston kjo që theti, që njerëzit porosisin produkte që nuk i gjejnë dot vetë dhe ja blen dikush personal shopper. Unë në Shqipëri në fillim kam pasur një dyshan dhe funksiononin pak a shumë me klientel, do me thënë, të veçanë, që do në të gjyra që nuk i gjente do të në tregun shqiptar, po flasim gati para 8 vjetës, do me thënë, para se unë të vija në Angli dhe të bëja biznesin këtu. Unë fillova që kur isha në Shqipëri të punoja me Christie's Sotheby's, me ankandet më të mëdhaja, në fillim me kontaktet në Londër dhe në Paris, dhe udhtoja shpesh për të punuar për ankandet që ato kishin, pëse kur erda këtu jam bërë me kontratë, me thënë konsulence me to, ndërkohë që kam dhe kompaninë time, që funksionoj me klientel time në personale, dhe me thënë, me networkun tim, dhe me këto klient i përfajsoj në shqitje blerje të ndryshme, për të cilat marë komisionën. Kështë nuk është të ka tamam.
në Shqipni një profesion, nuk e, nuk e por është nuk e është biznes në vetë, ka ka në Shqipëri, ka në Shqipëri madje janë dhe çik kështu si të paftyr, koleg. Je vetëm objekt luksi që kam në shtëpi është një kapak tualeti me gurë Swarovski. 1800 euro, edhe më ngeli fiksim se më thaj kumë që ta kështë e gjithë më lirë. Okej, kuptoj. Ta kështë e gjithë më lirë. Kuptoj, kuptoj. Do të ashi. Ka marrë për qindje edhe? Ne, marrë vesh, e marrë vesh. Ka marrë pa titër. Pra ndaj e ketë shkuetur të dera e shpis, që ose dojnë një banjë, orinë një këmë. Jo, më kam ka neqë gurët, Swarovski, mi kam përvarëse, po që akë të shqiparët. E marrë vesh, e marrë vesh. Elona, ti thua kështu për klientët që mund të ta kisha gjetur unë me lirë, si shta kolegu, apo? Nuk besoj, është një lloj fushë që... Ta kisha gjetë më shtrejt, është fjallia. Më shtrejt. është, në me thënë, praktikisht janë gjëra që kur nuk është problem klientit, në me thënë, problem është gjesh produktin, dhe kur e gjen produktin, e ke praktikisht të shitur, sepse flasim për gjëra që janë të ralla. Nuk flasim për edhe një çantë Hermes është gjëja e vështirë dhe ekskluzive, po flasim për produkte që janë akoma më të vështira se aq. Prandaj duhet futesh në botën e ankandeve ku gjen gjëra që nuk i gjen në tregun e lirë, le të themi, në dyqane. Mhm. Ban, ky është një nga profesionet më të kërkuara në Londër dhe mbi gjitha ka një xhiro vjetore për masës jo të vogël, gjë që do të thotë që kompania jote duhet të ketë gjitha punë, por mbi gjitha dhe mëndje në mësim, sepse si që mund dalish me fitim, mund dalish edhe me humbje. Pra, në i farë mënyre, jesit si të kuotohesh në bursë, apo jo? E vërtet, është shumë e vërtet, dhe rasti që ndodhi një luhatje e tillë, ka qenë ndryshimi, është exchange rate, do me thënë, ndryshimi i monedave. E kursit. Unë kam gjetur produkt në Amerikë, edhe u deshta paguaja me dolar ishte rritur shumë në atë periudhë, flasim gati para një vit e gjysë, dy vjet, dhe kur më ka marrë pagesën që e ka marrë në pound britanik, kështë ndryshuar prapë raporti, kështë që nuk dola me humbje, për paka shumë dola aty. Për e një mundim, kështë nuk është përbjë. Ishte për një shumë të madhe, që vetëm pagesa dhe marja shumës ishte, si me thënë, nga garimë vete. Kështu që duhet kesh kujdes pa diskutim, se gjithmonë është dëshira për të plotësuar atë kërkesën e klientit, për të treguar sa më do i gatshëm, edhe për reputacionin që shikoj se unë e bëj, por duhet parasysh edhe ana e ekonomike, në qofse do më thënë të bën sens sa bësh të deal apo jo. Kështu që pa tjetër që duhet të kesh kujdes edhe duhet kesh dhe eksperiencë, se shumë njerëz i futen pa eksperiencë dhe mendojnë që do ta marr se kjo gjëja shitet kaq në internet, ndërkohë që në momentin që ti e ke vlerë, nuk e shet dot më. Kështu që dhe eksperienca dhe njohja e tregut ka shumë rëndësi. Prandaj shumë njerëz që mundohen të futen si amator nuk ja dalin dot, sepse bëhet fjalë për shifra shumë të mëdha dhe një gabim domethënë të nxjerr automatikisht nga tregu. Ti punon vetëm apo ke ortak në biznes? Unë kam, dhe me thënë, praktikisht vetë në punën time, po kam një network që bashkëpunojmë, që kam bashkëpunëtor shumë të gjërë në Angli, po dhe jashtë, dhe me thënë, global. Kemi një network që kemi kryuar me kalim në kohës, kemi punuar me njëri tjetër dhe kemi kryuar besim, dhe punojmë shumë gusht me këtë rreth. Fantastik. Që letë themi që, dhe me thënë, jam bashkëpunëtor kudo, me të cilët i ndanë edhe ofertat që të vinë edhe kërkesat e produkteve, gjithashtu ndanë dhe fitimin në momentin që, dhe me thënë, bëhet një deal në bashkëpunim. Paka shumë the që je në kërkim të objekteve të ralla. Cila ka qenë kërkesa, ndo një objekti më të rallë që kanë kërkuar klientët që të gjesh edhe të blesh? Po, të shimë në fushat të ndryshme. Në përgjithsi, do me thënë, unë jam marrë me çanta shumë veçanta që kanë qenë limited edition, koleksionistët përgjithsi duan çanta që nuk i kanë koleksionet tyre dhe është një, mund t'jen një dy në botë. Kështu që detyrohesh, dhe më thënë, të gjesh atë, edhe njërë që e gjenë, se unë paka shumë, dhe më thënë, është treg që e njofë, po duhet dhe të bindesh atë personin që e ka që ta shesi, se jo të gjithë duan të shesi në gjyrat që kanë. Si e bindi, fillimisht? Në gjitha fushat kam pasur, dhe në fushën e jewelry, bizhu shumë shtrejnëta, që kanë qënë në pashu të viteve, për shumë, ka shënë një
varse që ka qenë në muze, një ka qenë në muze, varse çokër quhet, nga ato që vjen, domethënë ngushtë në qafë. Ka qenë një koleksion i indis i bërë nga Cartier, edhe ishte një në muzeu në British Museum, edhe një ishte në qarkullim të lirë, le të themi, në shitje, edhe e kam gjetur domethënë, kështu në kërkim si Sherlock Holmes. Po, edhe, domethënë, është vështirë normalisht. Po, dhe muzeum, shumë mirë ke bërë, bravo. Po, edhe zakonisht ti nuk e di kush ti blen, sepse klienti ndonjëherë është anonim, po ka shumë raste që klienti është muze, domethënë, është nuk do të dali, po është institucion. Tani, si e ke metodën e bindjes së dikujt që ka një pjesë unike dhe ti duhet t'ia blesh? Fillimisht i shpjegoni, flet vetë dhe pastaj thua, do e shesh apo sjell këtë çunin? Dhe është Olti. Në fakt bindja është të gjithë, shiko, për çmimin e durr të gjithë e shesin diçka. Okej. Okay. Vërtet domethënë mund të mendon fillim jo kështu, po kur është çmimi i durr realisht, edhe nëse ti ja shpjegon, shiko, të bën sens, domethënë se për ty nuk ka shumë kuptim kjo gjë, dhe kjo vlerë që po merr, mund të marrësh 10 bizylyk të tjerë Cartier të koleksionit të ri, të cilët do të bëjnë më të lumtur se sa kjo gjë që ti e ke të trashëguar në fakt, por nuk është se ja di tamam vlerën, binden përgjithësi. Olti, ti ke shit në gjë? Jo. Apo më shumë i kam vlerë në fakt. I kam vlerë, i punon të rishitur, po. Më shumë i kam blerë në fakt se ai nuk është fare në këtë fushë, është duke qenë se është në zyrë gjithkohës, edhe nuk është se merret më shumë me këto produkte, jam unë që mund t'i gjej diçka. Tani më shpjegoj një gjë, domethënë, ke pa ndonjë ka çanta Hermes? Po, që kanë vlera maramonte. Që kanë vlera shumë të larta. Si janë nga brenda? Fytyrë është shumë interesante. Atëherë ka një gjë shumë interesante që Hermes nuk i trajton çantën nga brenda. Kështu që në momentin që ti merr një çantë, edhe mund ta riparosh, domethënë nga jashtë, që edhe nëse e ke përdorur riparimi që bëjnë ata është profesional, është goxha cilësor, ata nga brenda nuk i prekin. Kështu që nga brenda është shumë e rëndësishme që personi që e ka mbajtur ta ketë mbajtur mirë. Ka shumë raste që nga brenda patjetër që ka shenja përdorimi dhe nuk është aq bukur sa nga jashtë, por që në përgjithësi ato blen për formën që kanë, funksionalitetin, cilësinë, nuk është të duke njerëzit dhe ka problem 2-3 shenja që ka që ata brenda. Biznesh puna, ne kemi shqetësim konkret, dhe më dhe ne kemi një fjenjën tonë, unë dhe kolegu, i cili jo shpesh, po të pak të njerë muaj në kërkon në direkt borsh. Por ama, ka të parkuar një Mercedes të fjales fundit, pavështisht se ton me qera e tjera. Për ta pas një çantë të tillë, dhe më thënë, goca ose gruja, duhet jetoj me qera, duhet jetoj në i kështjel, duhet ketë një status social, dhe më thënë, duhet ketë një lloj kuptimi kjo gjë, dhe më thënë, apo duhet punoj e skot? Shiko, duhet ketë pa tjetër një kuptim, sepse është një vlerë shumë e madhe dhe në qofë se dhe më thënë ti ke prioritetet e tjera në jetë, nuk ka kuptim kesh çantën, duhet kesh pa tjetër diçka tjetër. Si që the, filloj me bazën, duhet kesh një vënd jetese, të jesh kesh mundësi dhe më thënë tash mirë, të rrisht jeto shëndechëm me vetën tënde, pasaj të arrisht e gjërat e luksit. Gjërat e luksit janë gjëra shefi, nuk janë gjëra që të plotsoj nevojat, nuk është nevojë. Në më thënë, se ke se ke çantën, ti mund t'jetosh për të. Ja, është nevoja për statusit, da themi tani. Nevoj për statusit. Po, për që momenti që ti është, po, duhet arrisht dhe aty, ne po flasim, a ke bazën? Bazën duhet a kesh. Tani, në që se s'ke bazën, po flasim për një disproporcion që ndodhë në vënde që duan të duken. Dhe arsyeja sepse ti e kene nuk mund t'a dim, sepse shumë herë njerëzit nuk i blen as vetë, është mund t'jetë dorat, mund t'jetë nuk e di se si është gjendur, por normalisht duhet të ketë kuptim. Pra, un personalisht, nëse do jetoja në Shqipëri, nuk do kisha koleksionin që kam këtu. Un këtu mundem të vë një çantë të lëkurës egzotike shumë mëngjes, sikur dal në mëngjes, sepse vendet ku shkoj janë të tilla që gjithë njerëzit që takoj e kanë edhe veshjen, edhe çantën, edhe bizhut, të gjitha në të njëjtin nivel, dhe takimet që un bëj janë po të aty niveli. Pra, e justifikon dhe është e nevojshme madje që unë ta kem. Por në qësë unë të isha në Shqipëri dhe do, nuk e di do më thënë, vartë ambjendi që do frekuentoja, duhet ta mendoja në qësë ja vlen të kështë këto koleksion, apo të shise gjithë koleksionin që kam, edhe të merja një të bëja një investim tjetër, se që mund të ishte një
nuk e di, një biznes, një apartament ose diçka. Sa Elona? Sa çanta Hermes ke? Po ndryshon numri, se unë edhe i mbaj shes, i mbaj. Po, pra, nuk ka i numër. Ndryshon her pas here, po. Sigurisht i biderës tani që flasim ne i biderës për zgjidhje. Paka shumë sa çanta ke kaluar? Po, atë numër nuk ta them dot, sepse është goxha, domethënë. Është shumë. Po, praktikisht kam të gjitha masitë, mundojmë të kem të gjitha masitë edhe Kelly dhe Birkin për të kombinuar me veshjet që kam. A e mashtruar ndonjëherë, Elona, a ka ndodhur që ke marrë ndonjë gjë falso, do më thënë jo originale, ose... Jo, ajo, në këtë profesion që kam unë, reputacioni është gjithçka, në që ose ti bën diçka tilë si shta thash që fillestarët i bëjnë, sepse shofin shumë vështirë tregun dhe mundojnë të gjenë një rrugë të shkurtër, rruga e shkurtër nuk të lë në këtë biznes ka gjatë. Unë kam 10 vjetë, kështu që po mirë, pse, nuk mund të zgjedhësh rrugën e shkurtër. Pse kur unë për ditë lindje i bleva një çantë gruas që lexonte Hemres, ajo se pëlqeu. Ishte originale Hemres. Edhe mua bëri përshtypje se kam qenë i pranishëm atje. Dhe kam paguar 16 euro për atë çantë. 16 euro Hemres. Originale thaj. Hemres. Mos blini më, tani do flasim në një pikë tjetër, Royal Ascot, ku ti ke qenë pjesë dhe duhet të thënë që është një ndër garat më të famshme të kuajve të familjes mbretërore në Britaninë e Madhe. Dhe ti ke qenë pjesë. Je pjesë për 5 vitesh dhe nuk janë pak. Po, praktikisht që kur kam ardhur në Angli, do më thënë, ajo, ky event është një nga më të rëndësishët, më do më thënë se në Angli. Muaj qershorit është muaj më interesant, fakt, për Londrën, sepse është Polo Games, është kupa mbretëreshës në Polo Games, është Ascot, është dhe gratit, ato, të tenisi, Wimbledon. Kështu që është një nga muajt më interesant për këto lloj aktivitetesh. Royal Ascot është nga temi më madhështorët, është një event realisht mbreslënës dhe shumë i rëndësishëm për Anglinë. Ka një histori prej vitit 1711, pra flasim traditë, Anglia është rritur me këtë traditë, dhe është vazhdon të mbetet si atere ardhja e familjes mbretërore me karrocë me kuaj. Si që përshikoni në video, kjo e hapë garën çdo ditë. Pra, ardhja e tyre me karrocë me kuaj dhe përshëndetja nisë garat e kuajve. Sa vulgare dje vetën që shoh futboll dëm. Ndërkohë, me sa dim, aty është gjëja më e rëndësishme në veshjen e një zonje, është kapelja. Kapelja, ta dhe është parada e famshme e kapelim. Dhe kapelja jote ishte... Kapelja jote ishte i jashtë zakonshme, duhet të pranojmë dhe. Lëmderit. Një version të tjilë mund të kemi tek kërë mistria. Afë kërë pullës. Po, pra. Duhet të kesh do vitë një. Unë isha dhe të martë, në më thënë isha në hapjen, që është e marta, dhe mbyllja që është të shtunën, dhe duhet të gjithmonë të kesh një veshje të re, kapelje të re, kështu që është pak sviduse kjo pjesa e... A me se i sheti pa ha. Jo me ha, nuk i sheti pa, ja del. Por do punën e vetë, do me thënë, do përgatitjen e vetë. Është shumë interesante, pasë tani është bërë përveç traditës që thamë, që është shumë rëndësishme, edhe është garë që janë kuajt më të mirë në botë, sepse ka shumë më vëmëndje, si garë kuajsh. Kështu që dhe për ata që janë të apasionuar është shumë rëndësishme, jo për pjesën, vetëm për pjesën e fashion, por është bërë shumë rëndësishme dhe kjo pjesa e veshjes, ku të gjithë televizionet në Angli janë të fokusuar aty të shofin se qarë kanë veshur këse radhe familje mbretërore, qarë kanë veshur të ftuar në zonën Royal Enclosure, që është zona, kjo zona që vjen dhe familja mbretërore, dhe kjo është zona që vishën që kanë dress code shumë strikt. Pra duhet kesh kapele që ti të mbuloj kokën 10 cm. Do të thënë pjesa e sipërme kokës duhet të mbuluar. Mendoj kolegu ka ardhur punë pa ona të shkurtra, do të mash. Po, meshkujt kanë ato xhaketat që janë si i themi me frak, që janë zgjatura. Po, pra, do më thëmë, kur shikon këtë veshje, dihet që janë në Royal Enclosure, është pjesa këtej, do më thëmë, pjesa kjo zonë, sëpse ka tjetër dress code. Zona normale, pasaj duhet pa tjetër me gjaket me gjitha këto, me kapele, por nuk është kaj specifike sa që është Royal Enclosure. Êshtë si puna e downtown në Abbey, që nuk mund haje dark me smoking, duhet kishe veshje në, duhet kishe frakun. Po, edhe kjo e kanë bajtur traditën për të alen ashtë veçanë sa që ka ishën fillim, dhe
është interesante. A mendon ndonjëherë që Elona që kjo mënyrë tese do të vinë majtë hundës dhe thashë jo më do shkojnë në Shqipëri tri me shapka me gishtë u çmenda. Edhe kështu me fustan veref. Në Shqipëri me shapka me gishtë, po në përgjithësi të gjithë Londër kur lodhen nga Londra le të themi. Pasi kanë kaluar shumë vite me aktivitete, shkojnë në fshatrat e Anglisë. Sa bukur është atje. Sa bukur është atje. Elona, atë ka vajtë mendja ta ndrosh. Kam vajtë mendja ta ndrosh mbiemrin nga Varfi ta bësh Rich. Ja, se ndryshoj dot. Nuk e ndryshova kur u martova, nuk e ndryshoj dot më. Okej. Ose Posh. Edhe Posh është shumë i bukur. Turojmë gjithë mirat të dashur. Ishte bisedë shumë e lëndë. Po. Turojmë shumë suksese. Faleminderit, kalofshë bukur. Miru papshim, tungë. Papshim Elona, ditën pa. Dhe tani, bashkë me Fabin. Do shkojmë te Soferiu, që kolegu në fakt e përqenë shumë se restoran. Jo, po në kohë në reklama që... Sot që a kishin për të gatuar sot? Atër, sot kishin filetovici me mëlqi pate dhe tartuve. Në fakt është një recet, nuk e djajë mëlqia e pate. Po unë kam grën orën 5 e gjusën bërek, tani më hajtë bukur. Unë ta këshilloj që këtë recetën sot të shohë është pasi të hash bukë. Po pëse? Është përgatitur në mënyrë fantastike. Jeni të ftuar të dy për darkë të Sofra Arion. Do në qërasë është ti? Do qërasën me portofolin tim luksoz, 35 euro, më ka rënë pika kure mora, kure bleva. Më dukë 35 euro, mi ku zda. Nuk për që u kështë të emision, me ty kolegë, ti shkatron emisionet. 35 euro. A mund të shohë vetëm pjatën që i keni bërë gati? Po, regjia e mund të nëndimon të pak me pjatën të nëse e kanë prokollaj. Unë s'kam grën akoma. Si ka mundësi? Po, du të bëj një çantë të shtrejtë. O, nuk do të tash. E keni foton? Do ndjekim recetën më mirë. Më mirë recetën dhe më fund foton. Pse, unë doja foton. Më s'kërkohë.